Nuk i pushon telefoni për situatën e krijuar nga protestat e sfurqeve në Itali, por nuk preferon të flasë për to. E para, që shefi policis nuk ka zgjë tjetër për thënë përveç asaj që ka thënë ministri brendshëm. Jemi në këtë vend që po na pret dhe për të cilin po punojmë. Vizita drejtuar të përgjithshëm të policisë italiane, prefektit Alessandro Pansa, e ka një qëllim. Qëllimi kryesor ishte ai nisjes projektit Pameka 4, projekt ndërkombëtar i drejtuar nga Italia që shërben për të ndihmuar Shqipërinë në sektorin e sigurisë. I dyti ka qenë ai për të patur një vizitë në planin bilateral për bashkëpunimin e policisë, që ka bërë mjaft hapa para në vitet e fundit, por duam të kemi një rinisje të re dhe kemi tema mjaft të rëndësishme. Ne sot kemi vendosur të ndërtojmë një task force me pjesëmarrjen e policëve shqiptar dhe italian për të zhvilluar si në Itali, ashtu edhe në Shqipëri, kërkimet për të kërkuarit dhe të implikuarve në afera kriminale për ta përmirësuar edhe më shumë, por edhe rezultatet e para kanë qenë të kënaqshme. Ky start i ri i marrëdhënieve të qeverisë së re pret të japë një shtys të re, më të mirë, që është bërë në të shkuarën dhe për të zhvilluar akoma më shumë. A individuare il meglio che è stato fatto nel passato e a sviluppare sempre per quelle vie. Por prap, trafiku i kanabisit nga Shqipëria është shqetësimi më i madh për Italinë. Il traffico degli stupefacenti comunque è una minaccia. Trafiku i lëndëve narkotike është një kërcënim që për Shqipërinë ka një specifik, se është vend kultivues për sa i përket kanabisit. Ato instrumente që kemi ngritur në këmbë kanë qenë efikase, si për sa i takon lokalizimit të linjave të trafikut, por edhe të parcelave të kultivimit. Është e qartë që policia shqiptare ka barën më të madhe të fenomenit, pasi fenomeni po rritet shumë shpejt dhe kundër përgjigja nga dita në ditë duhet jetë më efikase. Unë mendoj se për sa kohë vazhdon të ketë trafik, ne nuk kemi realizuar objektivin tonë, por besojmë se fakti se sforcot që po bën policia shqiptare, si për sa i takon projekteve komunitare, por edhe fal operacioneve ndërkombëtare, si dhe bashkëpunimi bilateral me Italinë, do të sjellë rezultate të kënaqshme. Shqipëria ka ratifikuar një marrëveshje ekstradimi, në bazë të së cilës janë ekstraduar 99 persona të kërkuar nga drejtësitë e të dy vendeve. Policia italiane ka një trup operacional në ujrat detare të Shqipërisë, Guardia di Financën, ndërsa prefekti Pansa shprehet se do negociohet edhe me palën greke për një patrull të përbashkët në Adriatik.